Hello, my name is Bruce, and thank you for joining me on this session where we're going to be talking about a very sensitive but important subject. Përshëndetje, thot emri më është Bruce edhe do të flasim lidhje me një temë shumë të rëndësishme. It is a sensitive subject, so please make sure that children are not viewing this particular message. Është temë e ndjeshme, kështu që të lutem, sigurohu që fëmijët nuk po e shohin këtë intervistë. So I want to talk a bit about a subject that isn't talked about much. Dua të flas në lidhje me një temë që nuk është folur shumë. And it's not because there isn't a problem, it just has a lot of shame and secrecy around the subject. Edhe nuk është që është një temë që nuk ka probleme, nuk është kjo arsyeja pse nuk flitet, por është një temë që njerëzit kanë turp me folë, dhe ka shumë gjëra të fshehta që mund të fliten lidhje me këtë temë. We're talking about sexual abuse, and specifically when this happens to children who, of course, grow up and become adults. Ne po flasim për abuzimin seksual që ka lidhje përgjithësi me fëmijët që abuzojnë seksualisht si fëmijë, edhe mbrapa rriten edhe mendojnë për këtë gjë që ju ka ndodhur. I mentioned that there is often shame related to this, but it's not because a victim should feel any shame at all. E përmenda më përpara që mund të ketë turp lidhje me këtë temë, por e përmenda më përpara gjithashtu që viktima që ka përjetuar abuzimin seksual nuk duhet të ketë asnjë turp. If a child was abused, there should be no shame because they have done nothing wrong. Nëse një fëmijë ka qenë abuzuar, ato nuk duhet të kenë turp, sepse ato nuk kanë bërë ndonjë gjë gabim. If there is to be any shame, it should be the person who committed the offences. Edhe nëse dikush duhet të ketë turp, turp duhet të ketë ai personi që e ka bërë këtë lloj krimi. So when somebody becomes aware of sexual abuse and others are told about that, it's referred to as disclosure. Kur dikush është abuzuar seksualisht edhe është i ndërgjegjësuar për këtë gjë, ka, domethënë, drejton drejt asaj që quhet duke hapë këtë gjë, domethënë duke fol për këtë gjë, duke hapë zemrën lidhje me këtë gjë me të tjerët. I'd like to cover three different areas that deal with disclosure. Do desha të përmend tre mënyra lidhje me hapjen, domethënë që t'i tregojmë tjerëve. The first one is a child disclosing that abuse is or did happen to them. E para është që pika para është që një fëmijë fillon me tregu lidhje me ata që i ka ndodhur. The second is an adult becoming aware that they were abused and they are considering telling others. Edhe e dyta është një person është i rritur edhe e di që janë abuzuar seksualisht edhe ju tregojnë tjerëve. And the third is you becoming aware of somebody else who was abused and whether you should or should not tell others. Edhe e treta është ti nështë ai abuzuar, ti duke ndihmuar të tjerët, domethënë që duke ndërgjegjësuar që ato janë abuzuar seksualisht. Now, Anna, we've done a few of these sessions already, and I believe you've got some questions that do relate to this topic of disclosure. Thotë Ana, më thotë mu, e kena bërë disa intervista, kjo është intervista e 5, por thotë besoj se ke disa pyetje në lidhje me këtë temë. Yes, I do. Yes, I do. I do have a question for now. Po, unë kam një pyetje për ty tani. And the question is, the pyetja është, when you tell someone else, so it's just disclosure, we talk about disclosure. When is the right timing to start opening up and telling others? That is a very good question, and that timing will be unique for each person.
Kjo është një pyetje shumë e mirë, edhe kjo koha që ata do t'i tregojnë dikujt është shumë e veçantë. The assumption then is that somebody is aware of their past abuse, and so that's why they are considering telling somebody else. Edhe kjo është dhe me thanë për shkak se ky person dhe me thanë e din se është abuzuar seksualisht edhe fillojnë edhe i tregojnë tjerëve. I might just go back to the topic of children and them perhaps currently being abused before we come back to this question a little bit more. Po filloj me ata, po kthehem te ajo pyetja tjetër para se të përgjigjem kësaj pyetje. So with children, there can be two situations in regards to their abuse. Me fëmijët mund të jenë dy situata në lidhje me abuzimin seksual. One can be that they tell a respected adult or an adult becomes aware of abuse that is currently happening. Thotë, kjo është dhe me thënë abuzimi seksual që ndodh tek një fëmijë që fëmia i tregon një matrituri që ky abuzim ka ndodhur ose po ndodh. So if abuse is active, everything should be done to stop that abuse and remove the child from that environment if possible. Edhe kur një i rritur e merr vesh lidhje me këtë lloj abuzimi që po i ndodh këtij fëmije, gjëja e parë që një i rritur duhet bëjnë është të ndrojnë vend këtij fëmije prej asaj rrethane që është rrethana abuzuese. And child abuse is a crime, so then the police or the authorities should be notified. Thotë edhe abuzimi seksual është krim, edhe policia edhe do të thënë ato më të lartë duhet që të informohen lidhje me këtë gjë. So then if a child discloses or you find out that a child has been previously abused, Nëse një fëmijë hapet edhe thotë që jam abuzuar seksualisht, then the support process can begin in helping them through that. edhe procesi i mbështetjes mund të ndihmojnë ty që të vazhdosh me procesin lidhje me këtë gjë. In both of those examples, professional help with people that are experienced with childhood abuse should be sought out and try and find. Edhe thotë në çdo rast, në këtë rast, do të thënë thotë që është shumë e rëndësishme që fëmia të ketë një mbështetje, do të thënë nga gjatë këtij procesi. I think an important part in talking with a child where abuse becomes known is that you need to be very sensitive and very gentle. Kur ti flet me një fëmijë që ka qenë i abuzuar, është shumë e rëndësishme mënyra se si flet me këtë fëmijë, është shumë e rëndësishme të jesh i ndjeshëm edhe i kujdesshëm. And take a step back and realize that you have your adult understanding, then there's how a child understands things. Edhe duhet kuptosh ti të kesh një mirë kuptim të mirë se si një i rritur i kupton këtë gjëna edhe se si fëmia i kupton i gjëna, është shumë e ndryshme se si fëmia dhe i rritur i kuptojnë këtë gjëna. So it will be slow steps at a pace that the child can cope with. Edhe këto janë hapa të ngadalt që një fëmijë do të thënë po i përjeton, që mundohet me i kalu. Most important is for the child to understand it was not their fault. Më e rëndësishmja është që ky fëmijë ta kuptojnë që nuk ishte faji i tij ose i saj. Sadly, an adult can give the wrong questions or the wrong response, which can actually make the child feel that they did something wrong. Fatkeqësisht disa herë të rriturit mund t'i bëjnë mund t'i përgjigjen kësaj situate duke e bën fëmin me menu që ishte faji i tyre, kur nuk ishte. So here's a couple of things to not say to a child who has just disclosed. Do të them dy gjëra që ti nuk duhet t'i thush një fëmije që ka filluar që të hapet me ty në lidhje me abuzimin që ka kalu. Why didn't you stop it? Why didn't you tell somebody? E para është që
pse nuk e ndalove, edhe dyta është që pse nuk e tregove dikujt. Pra këto janë dy gjëna, dy pyetje që ti nuk duhet t'ja bash një fëmijë që ka ashtu abuzu. Those are adult questions, but you're dealing with a child. Këto janë pyetje, do me thënë, për të rritur, që ti ja ke bën është një fëmijë. Child abuse happens because of a variety of bad reasons. Abuzimi seksual tek fëmijët ndodh për disa arsye çuditshme. Mostly the child can be in a situation where they don't actually think that anything wrong is happening. Shumicën e rasteve një fëmijë mund të jetë në atë situatë edhe nuk mendon që po ndodh ndonjë gjë e keqe. Which to then answer the adult question of why didn't you stop it? Why would you stop what's not wrong? Edhe që ka lidhje me ato dy pyetje që ti nuk duhet t'ja bash fëmis, pse nuk e ndalove, pse nuk e ndalove këtë gjë. And that second adult question is the same. Why didn't you tell somebody? Why bother if nothing's wrong? Edhe thotë ajo pyetja tjetër që nuk duhet t'ja bash një fëmijë është ajo pyetja që pse nuk e tregove dikujt, pse nuk e tregove dikujt, pse nuk e ndave me dikë më përpara. So try not to ask those questions, and therefore the child will feel like it's not their fault. Mundohu që të mos i bash të pyetje, edhe fëmia do me thënë që ta bash fëmin me menu që nuk ishte faji I tij apo I saj. That then helps them to be able to open up to people who are trying to help them. Edhe këto gjëna, do me thënë, duke mos ia bë këtë pyetje, e ndihmon fëmin mu hap edhe më shumë edhe për me kërku ndihmë. So Anna, could we go back to your question then and revisit that now? Sure. Thot a mund të kthena pak të ajo pyetja që mbane më përpara. So when is the right timing to start opening up and telling others? Kur është koha e duhur që të fëmijë, do me thënë, këto njerëz që janë abuzuar seksualisht mund të fillojnë të tregojnë të tjerëve. That will be different for everybody, but more importantly than when is the right timing, the bigger question is why should you tell others, if at all? Kjo është, me thënë, ndryshme për çdo person, por pyetja më e rëndësishme është pse mund t'i tregosh tjerëve? That will depend on who you are considering telling. Kjo ka varet tek kuj ti po e konsideron, do me thënë, që ti tregosh lidhje me çka ka ndodhur me ty. If it is a counselor or somebody you think can help you, you will have a set of reasons as to why you might be wanting to tell them. Nëse është një konsultor apo dikush që ti njehesh rahat me fol me ta, atëherë mund të jenë disa arsye pse ti po I tregon këtij personi. And I think those are the sorts of people that you would be talking to, or that you should be talking to first about your past abuse. Këto janë disa prej njerëzve, disa lloj njerëzish që ti mund t'i tregosh lidhje me këtë gjë për abuzimin seksual që të ka ndodhur. I was sexually abused myself as a child, and those are the types of people that I first told and got help from. Edhe thot, unë personalisht jam abuzuar seksualisht, edhe këto janë persona që unë kam shku ma përpara për me marrë ndihmë, edhe jam ndjerë I ndihmuar. I think way down on the list of other people to tell would be friends or family who were not connected with that abuse. Thot, personat e fundit që do I tregoja, janë persona që, do me thënë, njerëz që nuk kanë pas asnjë lloj lidhje me këtë abuzim, do me thënë njerëz jo shumë të afërt. Sa dikush kushria apo. There's two reasons why I say that. Janë dy arsye pse unë po tham këtë gjë. One is because it is very emotionally hard to tell others about your abuse.
Edhe thota janë një prej tyre është që emocionalisht është shumë e vështirë të dërgosh tjerëve për abuzimin që ke kalu. And secondly, if you are telling people and they're just people and friends that you know, Edhe e dyta është nëse se ti po i tregon njerëzve që ti i njoh, njerëz familjar edhe shok edhe shoqe, then perhaps they may be a little bit like you, where you have not been exposed to these sorts of things. edhe ato mund t'jenë, domethënë, ndoshta si puna jote, që ndoshta janë ju kanë eksplozu këtij lloj abuzimi. So you can get replies from people that might be hurtful, even though they don't intend for it to be that way. Edhe mund të marrësh përgjigje për njerëzve që mund të jenë lënduese, pavarësisht se qëllimi, pse ato mund të thënë të gjëra nuk është që të lëndojnë ty. You may get uninformed responses. Ti mund të marrësh misinformacion në përgjigjet që do t'japin ato ty. Exactly like those ones that the child might hear. Edhe eksaktisht ato që fëmia mund të dëgjojnë. Like, why didn't you stop it? Why didn't you tell somebody? Si për shembull, pse nuk e ndalove, pse nuk e tregove dikujt? Then to hear those questions as an adult, that can have a negative impact on your own thought processes. Edhe thot duke i nigju këto, do të thonë këto gjëra si i rritur, edhe këto mund të ndalojnë ty për me vazhdu mendime të tjerë. You can start to wrestle with, why didn't I stop it? What's wrong with me? Did I want it to happen? Edhe mund të fillosh duke mendu, pse nuk e ndalova? Pse nuk i tregova dikujt? And you can feel like you're a weak person, the fact that you didn't tell somebody else. Edhe mund të nesh sikur ti personi dobët, pse nuk e tregova dikujt? So those things can make you have feelings of guilt, shame, betrayal, and all of those things should not be what you feel. Edhe gjitha këto gjëra mund të bëjnë ty të nehesh me faj, të nehesh me turp, edhe të nehesh shumë keq lidhje me këtë gjë. And those can further hurt your recovery process. Edhe këto gjëra mund të ndikojnë, mund të lëndojnë rikuperimin tënd si viktim. So I think just telling people for the sake of it is not a thing that many people should do. Thotë vetëm duke i treguar njerëzve thjesht më i tregu, nuk është diçka që ti duhet bash. I think there needs to be good reason to disclose something of such a personal, sensitive nature of yourself. Unë mendoj se është shumë e rëndësishme që ti ta hapësh zemrën, do të thënë lidhje me këtë gjë, e ka fjalën që ta hapësh zemrën, ta ndash me personat e duhur. And if you are telling friends or family, you need to be mindful of the effect on them. Dhe thotë nëse ti ju tregon familjarëve edhe miqve, ti duhet ta kuptosh edhe të mendosh që atyne mund t'ju japin një efekt, një lloj efekti. Mund të ndikojnë te ato. So it goes back to, why would you be telling these people and what is your expected result? Edhe thotë shkojmë kthehen ata ajo pyetja, pse ti duhet i tregosh këtyre njerëzve ose pse nuk duhet i tregosh disa njerëzve. So Anna, did you have some other questions related to that? Sure, ashtë më pyet mu, a kam ndonjë pyetje tjetër në lidhje me këtë gjë? I do have another question. Kam një pyetje tjetër, and the question is, if people share their story with others, what are some things that they might feel or they might be concerned? Në qoftë se people ndajnë me të tjerët, çfarë janë disa gjëra që këto njerëz mund të ndjejnë ose mund të jenë marak, mund të jenë të shqetësuar? I think a valid concern would be that they're not believed.
Një prej gjanave shqetësimeve më të mëdha mund të jetë që ato mund të jetë pak si e pabesueshme. A lot of children are abused by family members or trusted people in the community. Shumë fëmijë janë abuzuar nga njerëz besueshëm ose njerëz në komunitet. People that they know or people that are well known. Njerëz që ato i njohin ose njerëz që janë shumë të njohur. So there can be the disbelief of surely not. Edhe mund të jetë një farë mosbesimi, jo, kjo gjë nuk ka ndodhur. In fact, in the majority of childhood sexual abuse cases, Them të drejtën, shumica e rasteve të abuzimit seksual, the abuse is not done by the stranger in the park or the person they've met on social media. abuzimi nuk ka ndodhur te kampi lojnave apo diku në lishte. It does happen through people like that, but mainly it's through people that are already known to the victim. Mund të ndodhin edhe në ato mënyra, njerëz të panjohur apo në lishte, por shpesh ndodh me njerëzit që janë të njohur. Which is why it can happen, why it stays hidden, and why it is even more impacting on the victim. Edhe kjo është arsyeja pse këto njerëz e mbajnë fshet, nga që ka ndodhur, më thënë, nga njerëzit e njohur, edhe është fshet kjo gjë. I've just got a final thought I wanted to talk about in regards to when telling others about sexual abuse. Edhe thotë kam një mendim përfundimtar në lidhje me abuzimin seksual. If you find out about somebody else who has been a sexual abuse victim, it's their story to tell, not yours. Nëse ti mëson për një personi që është abuzuar seksualisht, ato tregojnë ty, nuk është puna jote që tregosh të tjerëve, është puna atyne, përgjegjësia atyne që tregojnë të tjerëve. And unless you are a person of responsibility for a child, again, it's not your story to tell. Edhe thotë vetëm nëse ti je, domethënë, ke përgjegjësi për atë fëmijë, nuk është historia jote me nda. So, Anna, did you have one final question before we finish this session? Actually, I just wanted to ask regards to fear that those people might have, fear of rejection, fear of, like you mentioned before, trust. So if you can just include what you shared today with just, in one sentences or two sentences, that would be great. And we'll close the band, but I'll just translate this in Albanian. Pyetje, a kam një pyetje në lidhje me temën që kena fol, edhe pyetja eme është që se mundet me fol pak në lidhje me frikën që fëmijët kanë për t'i dërguar tjerëve, edhe në lidhje me besimin, se si mund t'i besojnë tjerëve për të ndalë, domethënë ata që kanë përjetuar. Yes, that fear is very valid. You can fear that people will think that you are faulty goods, there is now something wrong with you. Thot është një lloj frike që personat, viktimat, mund të mendojnë që është diçka, domethënë, shumë gabim në jetën tënde. You can fear that people will think about you differently or treat you differently. Është normale që të mendosh që frika, domethënë, ndalon ty, frika që njerëzit mund të mendojnë lidhje me ty gjëra të ndryshme, nuk mund të mendojnë në mënyrë të ndryshme në momentin që ti u tregon. And those things are a possibility because people often don't understand. Edhe kjo është e mundshme që mund të ndodhin sepse njerëzit nuk kuptojnë. And here's another sad thing that can happen is that when you share that you have been abused,
Edhe është një gjë shumë e dhimbshme që mund ndodhin kur ti ndan që ti je abuzuar seksualisht, again, because people don't understand. është sepse njerëzit nuk kuptojnë. They may think that because you have been abused, you will then abuse others. Edhe ato mund të mendojnë që ti abuzu, ke përjetu këtë gjë, edhe ti mund t'jesh abuzues ndaj tjerëve. Of course, that rarely happens, but it is something to consider before telling others. Edhe thota, kjo gjë mund të ndodhin, por ti është diçka që duhet ta konsiderosh përpara se ti tregosh tjerëve. There is so much more to this topic that I would like to be able to share. Janë shumë gjëra të tjera që do doja të ndaja me ju. And so if you've got any questions about what we've talked about in this session or other sessions, Edhe nëse ti ke ndonjë pyetje për në lidhje me çfarë kam folur sot, apo me ato intervistat e tjera që kena bërë, I would welcome your emails and I can answer you as best as possible. do të mirëpres emailet e tuaja, edhe do të përgjigjem pyetjeve tua nëse ke pyetje, në mënyrën më të mirë që të jetë e mundshme. So my email address is brucegdownunder@gmail.com. Të lutem shikoje adresën e tij të emailit, edhe sapo e tha, edhe është në ekranin tanë në këto momente. Thank you for joining us in this content. Please be safe, be kind to yourself, and take care. Thotë të falenderoj shumë që keni qenë pjesë e këtij mesazhi, edhe të lutem qëndro mirë, rri mirë, edhe kujdesu për veten. Goodbye. Mirupafshim.